15 vite më parë kam shkruar vargjet e poezisë S'është e lehtë të jesh grua. Shkëputur nga vëllimi poetik Fuqia e tokës. S'është e lehtë të jesh grua, të bësh punë jashtë e brenda si robot, të rraskapitesh deri në thua dhe kur të lëndojnë, mban të fshehurin lot. Kur dëshiron t'ia rrasësh me shpullë dikujt që e ka mbush kupën, kur të përzihen në punët e tua e të vjen një dëshirë t'ua thyesh hundën. Të hash diçka të ëmbël, por do të humbësh peshë. Kur shpirti të do këmbëzbathur, por majtakave, veten do gjesh. Kur dëshiron gjithmonë veç të blesh e të blesh, kur dollapi bllokohet nga teprica e prapë s'ke ça vesh. Të jesh grua është vërtet e vështirë. T'u rrish lepepeqe në këmbë dhe prapë do dalë diçka që s'i ke bërë dhe aq mirë. Kur t'i thyejnë ëndrrat e ti copat ia mbledh në heshtje, mendon më shumë për të tjerët dhe harron më kryesoren, veten. Kur të vjen të ikësh, të arratisesh, siç ke bërë me mendje shumë herë. Por, kur mendon fëmijët, kthehesh nga rruga e trurit dhe s'e kalon atë derë. Kur abuzojnë me mirësinë tënde dhe ti ua fal, bën sikur e harron, por të dhemb edhe më tepër ai shpirt. Kur i faluri më shumë e tepron. Mos të flasin kur të godasin të torturojnë pa mëshirë, atëherë kur ti s'ke fuqi brenda vetes, mallkon veten që ke lind grua, se qenka shumë e vështirë. S'është e lehtë të jesh grua, edhe pse të kërkojnë të jesh engjëll. Kur fryma u lëshon flakë si dragua e ti prapë duhet të jesh e mirë, edhe pse thikën ua ndjen në eshtër. Jo. S'është e lehtë të jesh grua. Ke emrin e sakrificës së kësaj bote. Sa e vështirë të jesh grua. Se ke lindur sa e brishtë, aq e fortë për t'i dhënë fuqinë kësaj toke. Ju faleminderit.